cu obeza e tradita, atio gjithmon mirdita, linë dhe ritme pushk në dol, ka falë zoti mirditor. Cu obeza e tradita, atio gjithmon linë dhe ritme pushk në dol, ka falë zoti mirditor. A bërë në bërë një foto me juve krejt bashkë, përkëm që e fëmë i po me durt në alë krejt, kush do që ka mundësi?